Christian, nu comentou adresia. Ați curat că așa nici ministru eu aici în antigară și Partidul Socialistă? Më thënë drejtën, kam parë vetëm këto lajme të para që kanë dalë, dhe natyrisht që do duhet që të kemi informacion më tepër. Ka video me pranga nduar? Ju lutem. Po video me pranga nduar nuk është, apo nuk përbën argument për ato që po më pyesni. Po më pyesni për thelbin e gjës, që vjedhjet fondeve të bashkimit evropian. Dhe sa kohë që bëhet fjalë për vjedhjet, do duhet me pa minimalisht një informacion më të zgjeruar se ai që kanë dhënë media deri tani për të kuptuar se çka ka ndodhur realisht. Megjithatë, ju lutem, na penalizojnë. Ju lutem. Ju lutem. Ta mbaroj. A ta mbaroj? Për te i kësaj, pa tjetër që reforma në drejtësi për këto bë, për të mbajtë përgjegjës zyrtarë që abuzim e ligjit. Naturisht në referencë të provave dhe fakteve që janë të domosdoshme për vërtetuar një akuzë të mbytur ndaj cilidoj individi, pavarësisht fuqisë politike që ka apo fuqisë ekzekutive që ka. Ajo që unë dua të them është që t'ju sjell në vëmendje faktin që ende nuk ka asnjë përgjegjës për 21 janar, po janë vrarë njerëz, nuk janë vjedhur lek, po janë vrarë njerëz. Ende nuk ka asnjë përgjegjës për gërdecin, ku janë vrarë njerëz, jo thjesht janë vjedhur lek. Dhe natyrisht, për gjëra akoma dhe më të rënda që kanë shënuar historinë e këtij vendi. Ky është problemi që kemi sot. Pa për cilin do që apo thonë me ligjin, rruga është e hapur për të ndjekur penalisht dhe në nënë. Nuk... Po, ja, me rrapë. I rrezikon fondet? Pa tjetër që në momentin që ka implikime lidhur me ato që janë programe, apo fonde buxhetore të bashkimit evropian, duhet parë shumë seriozisht gjë, me qëllim që të përmbushim atë detyrimin që Bashkimi Evropian vë për paratë e veta. Qoftë tek fondet e bujqësisë, qoftë edhe tek fondet e tjera të Bashkimit Evropian që përdoren gjithësisht në territorin e Republikës së Shqipërisë. Partia Socialiste do duhet mbajë përgjegjësi zoti Braçe, qoftë edhe morale, por eksponent të saj të rëndësishëm që bie në prangat e drejtësisë. Po patjetër që Partia Socialiste do të mbajë një përgjegjësi morale, patjetër që Partia Socialiste po e mban përgjegjësinë. Pa më të voglin diskutim dhe natyrisht jam i bindur që në momentin që paraqitemi para një gare elektorale, patjetër që gjithë secili do marrë kosto. Por thon këtë, do të ftoja që të keni vëmendje faktin që për shkak edhe të këtyre ngjarjeve, Partia Socialiste është angazhuar në një proces të thellë reformimi, akoma dhe më të madh, jo vetëm brenda saj, por edhe qeverisjes, por edhe legjislacionit, me qëllim që të adresojë problematikën e madhe dhe të fortë korrupsion. Përmendët pak më herët 21 janarin apo gërdecin, do të thotë kjo që drejtësia në këndvështrimin tuaj po ka humbur ekuilibrin? Peshoria ka humbur ekuilibrin sa kohë që në këtë vend merren jetë njerëzish dhe nuk mbahet askush përgjegjës. Përkundrazi, pjesa më e madhe janë në sallë parlamentit. Janë në shënjestër socialistët, në thonjë zathonin. Jo, këtë s'dua ta them, këtë nuk dua ta them. Dua të them që drejtësia duhet të jetë gjithë përfshirëse dhe të mbajë përgjegjës. Duke nisur nga ngjarjet më të rënda që kanë shënuar historinë e këtij vendi. Dhe që jeta e njerëzve është parësore, është themelore. Jeta e njeriu s'ka drejtë ta marrë kërkush. Kërkush veç Zotit që e jep, askush tjetër. Ktu nga pushteti është marrë jeta e njerëzve, edhe për të vjedhur, edhe për të mbajtur pushtetin, dhe kur vjen mandati s'ka ndodhur asgjë. Ky është problemi. Faleminderit. Komenti juaj?